më sakt në cilën pjesë ka qenë, pasi që edhe sot ka pas zhvillime. Ndonë se ka qenë një situatë më e qetë, është menduar një protest më patësore, aty ka ndodhur sulme dhe prap vazhdojnë që ca këto jenë gazetarët. Saroande, ne kemi në një lidhje telefonike, kjo përshka këtë motit sigurisht dhe vështërsit që shiu shpesher din me najsjel në transmitime direkte. Nësë po më dëgjon, Saroanda, përshëndetje, si ka qenë situata sot? Po përshëndetje, Dilara Vriuve dhe përcik shikues të emisionit të pas ditës, në i vetë të jemi duke u këtyr nga komuna e Zveçanit për shatë pusheve dhe internetit, kemi pak probleme dhe me u këtë ndryshe, mirë po pa dishim të e që mund të temi është se gjatë dy ditës ka pasur protesta, ka qenë një protest e qetë, mirë po temi të pas ditës po eskalojnë her pasire me zhurma, me protestus më dëgjonshëm dhe më të revoltuar, ku 7 minuta para se të lidhëshëm në lajmet e orës 3, ishte kështë tensioni më i madh i situatit për shkartë një veturë të policisë e cila është këthyre nga fërsi të protestuës dhe për të përduar rrugën kështu diku tjetër për të larguar dhe sot nga komuna e Zveçanit të vazhdojnë të ishën për orëve të para të mëngjesit, që ka bërë që të revoltohen protestuës të duke duar të kështu me gurë veturën nga prapa, duke ushtrirë gjamat e veturës të policisë. Dirisa njësi media vazhduan drejt protestuës dhe për të iruar kështu atës për kondote, mirë po pasi shkuam aty e të kaloj pak të situata duke u penguar media, duke u shtyër për të mos gjiruar ato se që parë ndobe. Krejtë kjo situatë e krijoj një pasiguri për mediat ku u bën pak të vendi ku ishim i pasigur, për shkak të numrit të shërbëve dhe provokimeve, pasirjes, pyrjes, shaljes. Dirisa, si media vendosëm që të atroshin në drejtim të këforit për me kërku siguri. Një përkëforit nuk u përgjith, pas kë minuta më vonë erdhën antarët Edis të Sirë dhe Goran Rakis dhe Igor Simic, me të cilë diskutuan për situatën e cila ndodhe. Për ata kërkuan është të qëndronin në vendin e ngjarjes. Këtë rast, krejt që ka është kuna jonë, është të gjyrojmë atë të që ka ndodhë, dhe tërë nuk është gjë tjetër për vetë asaj. Dhe kjo krye kështu edhe konflikte dhe paqartësi një zhurmë prej situatës prej veturës në këtë rast që erdhi policisë Kosovës. Më pas, Goran Rakic dhe Igor Simic kanë kërkuar të takim me një pjesëtar të këforit, i cili 5 minuta më pas doli, duke komunikuar kështu me antarët të disë të sërbe. Qëfar kërkuan antarët të disë të sërbe, ishën të shtohen forcat paqëruajse në disa vende, pra mbrapa objektit të komunës dhe rrugëve në pjesë të tatuara në këtë mënyrë që dështohet siguria për të gjithë të të më kryon situatat të tila. Ata kishë në ankesa për shkak qartullimit që që quanin provokime të policëve të Kosovës dhe në këtë mënyrë kërkonin shtimin e trupave të këforit. Që atë historik këforit që ka sënë atyre është se një zëtë të tjilë kanë tentuar të abënë qyshkoj të hënës. Një komi një zhgënjim të mazë, si që është shprejhur aji, ka kërkuar që të në një farë mënyre marveshën të cilën ka tentuar të bëjnë këforim me antarët, me protestuesit, ka qenë që të kryot një siguri për gjithë. Mirë po si pasisarit porit, si një zhë e kjivë nuk është arritur, sepse nuk kanë arritur marveshën cilën e kanë kërku këfori, duke u eskalu situata dhe duke u bazu në ato e qëpar ka ndodhur të hënën, kanë vendosur që të shtojnë barikadat që janë vendosur pra ditën e djeshme, të cilat vazhdojnë të qëndrojnë aty. Është prejur një zgënjim të jeti madh i këforit me aqë sa ka biseduar, kanë bashkë biseduar me antarët e listë të sirve. Duke thënë që ne në një familje ju kemi besuar për shkak të mos eskalimi situatës ashtu si kemi marrë vesh, mirë për një zetim nuk kanë dobur. Janë shprirë të zhgënyër duke u përmendu të gjitha rastet, incidentet, tullmet që kanë dobur gjatë ditës të hënë. Si tullmet që janë bërë lëndimet ushtarëve të sporit, ka përmendu që antiplumbat të cilët i kanë pasur ushtarët kanë hequr plumba prej tëre, të cilët si pas këforit nuk kanë ardhur asë nga këforit, nuk kanë ardhur asë nga policia Kosovës,
dhe si pas një prediku kanë ardhës. Mirë po, ajo që ka siguruar është se nuk ka ndodhur as nga policia Kosovës dhe as nga aktore. Dhe ka përmendur më pas mjetet molotove që kanë gjuajtur, duke thënë se eskalimin e situatës që kanë krijuar vetë serbët dhe ju nuk do të jeni ata në këtë rast që përkoni një siguri, për shkak se ne jemi dashur ato, mirë po ju nuk keni lejuar. Ka qenë bashkëvizim për 10 minuta i këforit me antarët e listës serbe, mirë po në fund, qartjesari këforit sa është se do të bisedoj me ekipin të shohen se si mund të bëj një zgjidhje për me kriju një siguri për cilën edhe janë, për gjithë komunitetin, dhe më pas të marrin informacionet të vendosin dhe të vinë me një informim kështu për të parë se çfarë do të ndodhë në ditët në vazhdim. Një gjë e tillë sipasim nuk do të ndodhë nesër, mirë po do të shihet se çfarë do të ndodhë në vazhdimsi. Përndryshe sot serbët protestuesit kanë qenë me një protest për qetë, por kanë qenë këto eskalime tensionet her pasire që janë bërë për shkak pra të rrethanave të cilat kanë ndodhur. Gjatë ditës ka pasur aksionet simbolike të vazhdueshme të qysh prej orëve të para të mëngjesit, ka pasur këngë nacionaliste, mirë po gjatë gjithë kohës ka pasur thirrje se protesta nuk është e dhonshme, nuk do të jetë e dhonshme, protestuesit nuk ka grupe caktuara të cilët shkaktojnë probleme, ata janë thirrur se janë këtu për paqe dhe vetëm me kërkesat të cilat dëshirojnë që aprovohen, siç kanë qenë pra në vazhdimësi, si largimi njësiteve policore, mosjejimi i ardhjes të kryetarëve në zyrat e komunave dhe lirimi i të arrestuarve të cilët arrestimet të cilëve kanë ndodhur në ditën e hënë. To janë pothuajse të njëjtat qysh prej të premtës prej kur ka nisur revoltimi i protestuesve dhe organizimi i mbledhjes së protestuesve në komunat në veri. Lidara ka që taj përket sa i lidhje, mund të akalej dinja nësë nuk e një diçka tjetër. Faleminderit shumë, Saranda, ishte shumë knaci që u ledhëm bashkë edhe që ishe e gatshme me bashkëpunu me neve emisionin e pazitës. Shpresoj që gjithë shka qëtësot, sigurisht që të regulohen edhe situata për shkak se kjo ju vështërson juve më spari jetën, pastaj edhe punën, raportimin dhe shumë qka tjetër. Faleminderit ty, është knaci. Të dashur shikues, prej këtu do të kalojmë tek një tjetër.